për një koalicion mes Berishës edhe Metës, me Partinë e Lirisë, në gjykimin tënd, a është kjo një, ose më saktë a është ky një plus për PD-në në këtë moment, a i duhet PD-s një aleat në opozitë? E di pse për këtë pyetje, sepse PD-ja e kishte si aleat LSI-n në zgjedhjet e Bashës. Kështu që... Shiko, unë zgjedhje 2021-shit i kam analizuar shumë herë, dhe ato janë thjesht gabime strategjike të partisë tonë. Jo, më bëhet qefi që i kanë analizuar ti që je në këtë qast sekretari i FRPD-s, sepse Berisha thot shpesh që nuk janë analizuar dhe duhet t'i analizojmë. Jo, i kanë analizuar unë si demokrat në ndjen time, nuk kanë analizuar në mënyrë institucionale. Jo, prandaj them që është okay që dikush i ka analizuar. E kam analizuar media që kanë qenë gabime strategjike të 2019-s që bën ne mos fitojmë 2021-shin. Po çfarë ndryshon nga ky koalicion nga ai që ishte atëherë? Po dakord, pra, ne do kishim fituar zgjedhjet 2021-shin, nëse do shkonim çdo të njëjtë në parlament, nëse do ishim futur në zgjedhje bashkiake. Ah, okay. Kjo është e gjitha, e mandateve, me gjitha të, alianca nuk do thot shkrirje partish, alianca do thot bashkim numrash. Ndarje parcelash për votusit tanë, për të punuar me strategji të ndryshme, sepse fund ditës ne kemi dhe ndarje ideologjike mes dy partive, por në fund fare bashkojnë numrat për të rëzuar autokracinë e sofistikuar që kemi përballë, qeverinë arrogante që ka çdo pushtet. Pra çdo pushtet mundshëm sot Shqipëri ka kjo qeveri. Që PD-ja dhe Partia e Lirisë janë të destinuar dhe të dënuar për të bashkuar numrat në këtë gjë. Kështu që se Partia e Lirisë bën një lëvizje këtej dhe Partia Demokratike bën një lëvizje këtej ideologjike, programore apo dhe protesta të ndryshme nuk është asnjë problem. Madje është e shëndetshme dhe për të identifikuar kush janë votuesit tanë. Por në fund fare, koalicioni strategjik duhet bashkimi numrave për të rëzuar Partinë Socialistë.